Shëndetje miq të botës roz, do të ndalemi sot tek disa lajme të fundit nga bota e showbizit, e cila trazohet me ndarje, me pajtime, me martesa, me dedikime. Shumë të ndjekur janë VIP-at shqiptar, njerëzit të cilët ju i keni bërë VIP-a në fakt duke i klikuar, duke i interesuar për jetën e tyre, por edhe duke komentuar. Duket se Dafina Zeqiri, e cila është një ndër këngëtarët më të preferuara të rinisë së sotme, ka bërë një këngë që ja ka dedikuar pikërisht partnerit, tashmë dashuria e tyre po merr edhe një dedikim. E ndjekim një material të shkurtër i cili lidhet fillimisht me Sara Hoxhën dhe me Ledri Vulën, pasi duket se ata të dy po ndahen, por duket se një dashuri e madhe po lind mes Dafinës dhe Kushtrimit. E dim që ju mungon në YouTube dedikimi Ledrit për Sarën, por mos u mërzisni se po vinje dedikimi Dafinës. E tham që Ledri dhe Sara nuk janë darë, por të gjithë historinë e ndarjes e kanë bërë tashmë për show, ama në YouTube nuk gjendet më kënga gjendja dedikimin që Ledri Vula i bëri partneres e ti, Sara Hoxha. Megjithatë, Dafina duket se ka gati dedikimin e saj të dashurisë për partnerin e saj Kreshnikun. Kënga do të jetë pjesë e albumit të saj dhe do të titullohet My Love. Ti e My Love e kam gjetur qetësinë, thotë në një varg të këngës, dhe me shumë mundësi protagonisti kryesor të këngës do t'i pëlqej shumë.